Qoftë edhe gjuhës së trupit për t'ia lënë të tjerëve për t'u marrë me analizat të tila, por me gjithatë u vure një loj takimi formal, le temi, i kryeministrit Rama me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, sa ekziston një ndasim mes dy kryeministrave, por me Shqipërisë dhe Kosovës për sa i përket mënyrës se si interpretojnë zyrtarët e të dy vendeve, çështjen, konfliktin e herpasershëm dhe zgjidhjen se si duhet të jetë drejt normalizimit marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Po, Claudia, në fakt, ashtu si që dhe kryeministri Rama e ka thonë më herët, mes ti dhe kryeministri të Kosovës, Albin Kurti, ka ndarje për sa i përket bot kuptimit të zgjidhjes së çështjeve. Kushtu kryeministri Rama e ka hedhur idenë shumë diskutuar që NATO duhet ta marrë nën kontroll veriun e Kosovës, një ide e cila është kundërshtuar nga Kosova, nga zyrtarët e qeverisë, ka qenë ministrja e drejtësisë Atia Albulena Haxhiu dhe ministrit të tjera antare të kabinetit qeveritar të cilët e kanë kundërshtuar ideën e kryeministrit Rama që NATO të marrë nën kontroll veriun e Maqedonisë së Veriut, mos gaboj, po. Mirë, po Isa, edhe njëherë për ta vazhduar aty ku e lam. Po, është kryeministri Rama i cili ka kërkuar marrjen në kontroll të veriut nga ana e NATO-s, por që është kundërshtuar nga qeveria e Kosovës, ndërkohë që kryeministri i Kosovës Albin Kurti në vazhdimsi ka bërë thirrje që faktori ndërkombëtar të vendosë sanksione ndaj Serbisë, sepse sipas Kurtit është Serbia ajo e cila nuk është duke e lënë dialogun për të përparuar me veprimet agresive të saj për qeverinë e Kosovës, sulmi i datës 20 dhe Mola, i cili sapo ka vuritur në ambjetet e jashtë, ku do të bëhet edhe samiti.